Rama paralajmëron ministrat, do ju çoj vetë në SPAK. Kryeministri Edi Rama po zhvillon një takim me titullarët e autoriteteve kontraktore mbi paketën e re ligjore të prokurimit publik. Pas takimit që pati me kryebashkiakët, Rama ka mbledhur në kryeministri ministrat, të cilët I paralajmëroi se çdo rast abuzimi me tenderat do të shkojë në SPAK. Gjatë fjalës së tij, Rama e cilësoi këtë paketë ligjore, një hap me rëndësi për rritjen e eficiencës dhe transparencës së sistemit të prokurimeve në vend. Kryeministri u shpreh se 70% e tenderëve të bërë kanë pasur probleme, ku pjesa më e madhe ka pasur probleme sa I takon hartimit të kritereve. Kryeministri u shpreh gjithashtu se 20% e institucioneve nuk kanë reaguar ndaj rekomandimeve të Agjencisë së Prokurimit Publik. Po të shohim perceptimin publik për tenderat, pamja është mallështore për nga negativiteti I saj. Ajo që bie në sy është niveli ulët I kuptimit të vetë procesit. Paketa ligjore synon që të mos I hahet haku askujt në këtë vend. Është një proces I ndërlikuar, për të cilin edhe BE vazhdon të kërkojë rrugë dhe mjete ligjore për ta përsosur. Por është e mundur që në një kohë të shkurtër ky shtet të kalojë në një nivel tjetër në fushën e prokurimeve. Institucionet duhet të funksionojnë si halka, jo si bajrak. Çdo rast abuziv do të shkojë në SPAK dhe do të shkojë në SPAK nga kjo godinë këtu, deklaroi Rama. Në takimin e kaluar, Rama kishte mbledhur kryebashkiakët të njohur me pikat kryesore të kësaj pakete, teksa I paralajmëroi se do të kishin të njëjtin fat si Fatos Tushe, kryebashkiaku I Lushnjës I arrestuar, nëse edhe ata do të abuzonin.